Peshqit e mëdhenj, ambasadori Lu, mesazh politikanëve dhe prokurorëve. Ku i keni rezultatet? Ka pritur pikërisht fundin e ditës së fundit të muajit janar për t'i kujtuar institucioneve ligj zbatuese në vend për zhgënjimin e tij lidhur me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në vend. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton, Donald Lu, i ka dërguar një mesazh politikanëve, policëve dhe prokurorëve shqiptar. Në mesazhin e publikuar në faqen zyrtare të ambasadës amerikane në Facebook, ambasadori Lu thotë se ndonse Shtetet e Bashkuara të Amerikës investuan në burimet për të ndihmuar në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, nuk po shihen ende rezultate. Politikanëve, policëve dhe prokurorëve, ju u zotuat për para poplit shqiptar dhe për para nesh. Ne investuam në burimet për të ndihmuar në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ku janë rezultatet? Populli shqiptar do që të jepet fund pandëshkueshmërisë. Komuniteti ndërkombëtar kërkon rezultate konkrete për para vendimeve të rëndësishme këtë pranverë. Tik-tak, ambasadori Donald Lu.